Seanca do të zhvillohet në masa të rrepta sigurie në një gjykatë federale në qendër të Miami-t. Autoritetet federale kanë përforcuar sigurinë rreth ndërtesës së gjykatës dhe zyrtarët e Miami-t thonë se janë të përgatitur të parandalojnë çdo dhunë të mundshme nga mbështetësit e Zotit Trump dhe kundërshtarët e tij. Megjithëse janë thjesht masa paraprake, ne po sjellim burime të mjaftueshme për të përballuar turma nga 5000 deri në 50000 vet. Para hotelit Doral të Zotit Trump, mbështetësit e tij thanë se kishin dalë në solidaritet me ish-presidentin. Mendoj se është e neveritshme ajo që i kanë bërë gjatë 6 viteve të fundit. Ky është në thelb një sulm ndaj të gjithë mbështetësve të tij. Turma jashtë hotelit përbohet kryesisht nga mbështetësit e ish-presidentit, por edhe disa kundërshtarë si Dominic Santana. Ai është fajtor, por nuk vuan pasojat, është fajtor, por nuk burgoset. Të mos harrojmë se ishte ai që tha se mund të qëlloj një grua dhe të mos t'i ndodhë asgjë. Mjaft më. Seanca mbahet 5 ditë pasi një juri e madhe federale në Miami e paditi Zotin Trump për 37 akuza, me së cilave për mbajtje me dashje të dokumenteve të klasifikuara të mbrojtjes kombëtare në kundërshtim me ligjin për spionazhin. Specifically, he had a judge, Aileen Cannon. Konkretisht, gjyqtari Aileen Cannon vitin e kaluar në një vendim mjaft të diskutueshëm autorizoi emrimin e një eksperti të posaçëm të pavarur për të shqyrtuar qindra dokumente të klasifikuara që u sekuestruan në Mar-a-Lago. Ky vendim ishte shumë i favorshëm për ish-presidentin Trump dhe binte ndesh me qëndrimin e Departamentit të Drejtësisë. Më pas vendimi u rrëzua nga një gjykatë federale e apelit. Dhe është interesante që do të jetë po gjykatësia Cannon që do të mbikëqyrë çështjen në vazhdim kundër Donald Trumpit. Zoti Trump është ish-presidenti i parë që përballet me një padi federale. Kjo është hera e dytë në 2 muaj që ai paditet. Në seancën e sotme, Zoti Trump pritet të deklarojë se është i pafajshëm. Data e fillimit të gjyqit mbetet e paqartë.